Ministri i Arsimit të Republikës së Serbisë Serjan Verbiç dhe kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar për Loginën e Preshevës nënshkruajtën marrëveshjen për sigurimin e teksteve shkollore për mësim në gjuhën shqipe. Zyrtari nga Beogradi ka thënë se ky akt përmbyll një punë të madhe që ka të bëjë me sigurimin nga ana e shtetit serb të teksteve shkollore për të gjitha pakicat, njofton qeveria e Serbisë. Pala shqiptare kishte refuzuar të nënshkruajë një marrëveshje të tillë, kur kështu ishte vepruar me përfaqësuesit e 7 pakicave tjera nacionale në Serbi. Përfaqësuesi shqiptar Musliu ka thënë se ka shumë vjet që nxënësit shqiptar në Luginë nuk kanë tekste në gjuhën e tyre. Ai ka shtuar se shtatori është një afat i shkurtër për të siguruar librat, por ka deklaruar se të paktën disa prej tyre do të sigurohen deri atëherë. Në fakt, Republika e Kosovës kishte siguruar tekste shkollore në gjuhën shqipe për nxënësit në 3 komunat e Luginës, por përdorimi i tyre nuk ishte lejuar nga autoritetet shtetërore të Serbisë. Librat kishin qëndruar për disa muaj në magazinat doganore për të kthyer më pas në Kosovë.